Tërmeti me magnitud 4.5 të shkallës së Richter që trëndit i zonën e Bulqizës dhe Dibrës mëngjesin e kësaj të premte, ka shkaktuar dëme në disa njësi administrative. Në fshatin Topojan të Shupenzës, aty ku ishte dhe epiqendra, shtëpit kanë pësuar dëme nga lëkundjet e tërmetit. Banorët thonë se ndjen të friksuar dhe kërkojnë ndihmë nga shteti. Shumë dëm. Kolonë ka prishtuar, moshem vjen kolonë. Moshem vjen kolonë, më bie komplet shtëpia në tokë. Kërkojnë ndihmë nga shteti. Tu ka pas epiqendrën, është juni mund afshati të pojanësh. Fshati të pojanë. U friksuam nga tërmeti dhe kemi dalë jashtë. Edhe se s'mund të jetojmë mrena të shi. Kemi frikë se pushemet komplet. To dëmtime, sot i ka marrë ke godin? Sot i ka marrë, i kam pas rrugullu, të sot jam bëjt gjitha. Tërmeti nxori jashtë edhe banorët e njësisë administrative i Gjoric, të cilët thonë se undjen 4 lëkundje të një pasnjëshme. Të merruan fëmijët, të merruan gjithra, një tërmeti fort. Shti bën gjithë dëllën për jashtë, gjonat pa pritmet natyrës, 4 lëkundje kemi ndije, 4 herë. Dullëm gjithë si familje nga tërmeti, nga shpia, se kishin frikë. Kanë qenë 4 lëkundje, i treti ka qenë me i fortë. Ndërkohë dëme ka pësuar edhe zyra e njësisë administrative në Gjoric, ku shihen plasaritje të shumta në mure. Si pas kreut të njësisë administrative, Ndriçim Cami, deri më tani janë 4 banesa të dëmtuara nga tërmeti, ndërkohë vjojnë kontrolet në teren. Kura tërmeti ishin në ambientin e punës, të friksuar dolëm për jashta, edhe pasi menduam që u qetësu situatë, u rikthyem përsëri në zyrë edhe pam që dëmët ishin evidente. Në vlerësimin tonë, ne mendojmë që kjo godinë nuk është e përshtatshme që ne të vazhdojmë punën këtu. Deri tani kemi 4 banesa të dëmtuara, sipas raportimeve tona. Keni shu komisionin me këtë të rënesë? Po, kemi i dërguar komisionin edhe do t'i vlerësojmë rast pas rasti. Lëkundjet e tërmetit me magnitud 4.5 të shkallës Richter undjen edhe në zonën e Maqedonisë së Veriut. Më herët kishte pasur disa lëkundje të tjera, por me magnitud më të ulët.